Aja Sulemani ka dalë para gjukatës penale të tiranës për të njërë me masën e sigurisë, 5 dit nga aksidentin në rrugën e kavajës, ku mbetën të plagosur qifti bashorë varjane Vilma Konomi, si dhe foshnë e tyre tre muajshe. Gjukata pranoj kërkesën e progorisë për talonë në burg 39 vjeqarin, ndërsa Sulemani nuk pranoj të fliste para togave të zeza, duke alonë brojtjen avokatit të ti Elton Hysenit. Ky fundit kërkoi mas më të buta të të arrestit në shtëpi ose burg me afat, me pretendimin se Sulejmani ka tre fëmijë të mitur që duhet të përkujdeset për ta. Por toka dhe zeza nuk e konsideruan kërkesën e tij duke e lënë në burg pa afat. Mbrojtja 39 vjeçarit ka pretenduar se Sulejmani është person që merret me aktivitet sportiv dhe nuk përdor substanca narkotike dhe për këtë ka kërkuar të pritej përgjigje ekspertimit autoteknik të automjetit dhe përgjigje sa analizave të urinës sa i përket dyshimeve se ishte në, në efektin e drogës kur shkaktoi aksidentin. Qifti ekonomi ndodhe në kujdesin mjekësor për shkakt të dëmtimeve të mëdha që kanë marrë nga aksidenti, ndërsa fatmirësisht fosh një atyre tre muaj që këzon shëndet të plot. Sulejmani është përpjekur të justifikoj veprimin e ti duke u larguar nga vendin gjarjes më argumentin së në makinen që drejton të ishte dhe vajzaj ti e mitur, të cilën me njëherë pas aksidentit e ka dërguar në një spital privat. Shkelje regullave të qarkullimit me pasoj, drejtim të automjetit në mënyrë të paregullt në ndikimin e drogës, largim nga vendi aksidentit janë tre akuzat që rëndojnë bitë 39 vjeqarin,